Esnafi, esnafi fundi mbeteti. Esnafi, esnafi fundi mbeteti. O, si ma dogje katundin. Nuk e dogja unë që jo miri e u. Pse be vajnë pa paralajmërim? Pse be se, aha, më najtë që mi ke bo, be, më treme, be, ej. Darina se në vënë pa paralajmërim, si zorë. E njeh Zorën? E njof. Ai që shet kështejat e ai ploshtadi? Të më qishën? Të kishët në sherbe, të më vëllaj të njerë ma qëtë gazin, no. Ej, të të pajti nisi. Darinjo se herë në shërbim popullit. A e ke fajt mburkat tiktokerin atë kitrën? A, e kam shlu. Mua be. Po, po, vëlla, po jo be tamam puna, be, du të me qelë edhe një burg vesh për këto tiktokerët, a disa e në punë. Gjë be ke puna ju i lishuani, pse be i lishuani be? A dini se kajnë presh rinijën be, krejnë me na kajnë presh mo? Shka ki, më shka ban gjestë, më vaj se bërthen ka bagin e kryes. Shka ki? Pa e keni pa be, atë farë TikTok, ka bojnë farë influencera ne. Po leba ato ti me po me këshir çfarë budalle ka atje ko ko një kallabllek budalle janë bo. Le. Po po budall budall po e pa e kitra të mlonte me pare. Me pare? Mm. E, më më vërzë më së Gjermani. Gjermani. Me këtë snim me besënjt ju që rrofshi. Ik be jo be se s'kam kurgjë, ne ajnë të gjik pas ka një gjelos. Edhe me këtë cipiripin. Ruju. Po koleke kam unë ate? Kur be bone kolek ti e bone? Po kur kom ardhur në bukë, ta e kom gjithë. A, unë e ki. Për ka një të folë? Për cufën. Po ja, me shaj s'ka rrezik për ati. Me këtë kitrën jam të të thonë. Ta i mendon se unë të shka kategori jo, a? Bravo. Unë që shta. A shkrim sonë të të veni. Sa ta betisi punën e në shkurt. Bano tërbije. A, u tërbije. Hajdari, del. Sa i zezo, oj sa i laro. Pa, pa! Au, au, Mi nani mirë, më fshmu gjithë u bo. Esnafi, hajde esnafi, esnafi, esnafi fundin mbeti. Pa shka bobën jam zhvizë, në? Jam në prita. Që lipën për të këtau, hec, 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 dil, dil, dil për këtau. Ka dalë me motor, ka dalë se shumë veni mirë për me një live, thash. Hin be te shpeja jote. Wow, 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 shumë nervoz je, ha? Ti, maje men, kishe dhezë në TikTok, llom kishe ba. Lipe këto TikTokat mi po këta, hec gjitho, farë lipën këto. Unë gjitho. Kur gjo me vllake të më njëkë do që më ngucë. E ne? E ne, do ishin më mresi e në shonë live. E ne do ishe këta të kulet e moja të qefësh, ha? No, e po këtë dyqanin e di që këtu kërkush së në më gjenë, për që ta erdha. O, pe li këto TikTokat li se krejnë ma prejshët, mo rinin e keni prejsh ju, mo. Kallzon farë do. Po nuk du kur gjo, po nguca me do njerëz edhe më njëkshin më mrej. E ne, gji? Kur gjo live i shajt atë edhe erdha që të në dyqan më mshef se se din ku anë kë ven. Ho, dil me njëherë për këta se unë jam grue e martaume. Po. O, perfekt, kombinimi burë e gru në live. Kishi të shajt. Po, be libe këtë muhabete për TikToka, be si rinin ju e prejshët e prejshët kit. Kallzom që do. O, nani, nani, që të thot, se kja është e vërteta për shok boba, no? Ngo, si ti kom pas sytë e tu, kështu të shkruan. O, be, me një herë im dashuro, ha? O, o, po, sytë, palmë se s'po, seriozisht e kam. Sytë e nënës. Po të gjej? Ma ka dalë Stanicët, në stanicë më njerë. Ma ka dalë, ma ka dalë, veç veç më s'gabon më mlidhë, seriozisht e kam. Ja, të përmora. Nani, atë qafëm, Po pse të qafi? atë se ishe që ke shpijës. Qafëm se për likur dashit, vaj. Që, që, që. Që është? Veç mu, As ti për para. Pash zotin e së mlidhë në publik, ha? Hec, hec, hec në stanicë këtë me më kallzu. Edhe ngom, ngom. Ngom se kam një ide. E kam një ide. A do me po pare? Pare kam si zotë, po hajt pak më. Hajde. Ngom. Po e bojna një lojë unë e ti, live, në TikTok. Shka me bone? Unë e baj, kishe po hupi për ty, edhe vi tani të provokoj të shpia e te në në pedrë kam ajo shtë. I sigur se në më zotin të trollove. S'jam bëj sigur se që është të bo gjurullti, o tjera gjurullti, a do para jo. A mund është me bojt? Po, Për para. e se të Si të më të pendreka, e din? Po? Për topi. Jo, në tokë qës më një, e? Po, E, për tokë qës, sigur të ki. Duq. Es nafi, haget es nafi Es nafi, es nafi fundin beti. Bata je lodhë. A të pluhën bërca kështu? A i ka ra dikush kërpa jo, a? Shih ma lindën, shih ma kos mi pas ra bryma. Bata je lodhë. Ah, badihava marrin rrogë këta punëtorët e mi. Kaj që kisha që ti pune. Një ditë veç kur nervozojnë, ako që u himja kjerë këto. Rrit në dugoj t'i bajnë spapq. O bata je lodhë. Qap, zani më stani. A keni në herë për pëst? A je lodhë. A ma mirë po shkoj të regja, hajna i qebap dhe ja qas një shah, se nervozona, sot s'ka kisha për punë. Ma, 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 më shko. Më shko se shumë punë kina, dhe se sa hata na kajmë pra. S'po më interesa, shka të du bëhi? Tuh. Es nafi, haget es nafi Es nafi, es nafi fundin beti. Le, nëse... Jo be s'lim hiç më sani që ashtu e lojmë, a? O, le se unë, unë investoj, mos ke dert për këtë punë. Po, po, kejt që ashtu. Ku je taj? Pse vonohesh te puna? Përshëndetje e bukura Xhanan. Ua, e bukura Xhanan, a, ma ndrysh mendën, a? Se ma ndrysh mendën. Tej, pse s'ke pi ngrau në punë? Ka dalë be shka po ma lun bazin pse s'e këto në punë, ka dalë se keshte firma e dhive slimit. Au, me dheja, për qatë vajnera? Pif! Shumë vajnera. Tregoj, tregoj çfarë biznesi kam. Kukunan, kukunan, i kish do, do, do dhija si të kuqe, i kish si, si, si ti qështu, qështu, edhe unë ja bëjsha atyne be, edhe be, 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 dikush do ma tosh, ma tosh, Mos kishte helbete dhe një dasht si tej. Jo, jo, na s'kish, kish veç dhaj, kish, edhe në se kena orë me ide këto. Nauk, as një ide për juve nuk do të ndaj. Ju di, ini jashtë dallaveregji që i mballu shkran. Po ngadal moj e uruar, moj ngadal. E, e, është ide milionshe. A, po, po, na ne ke, po, po ne kemi bitcoin. Me gji? E, me bitcoin. Gjio në to. Ka zë besim që O, ato janë para, po e, e, janë para rrjeti. Në fillim nuk shihen, po pastaj bëjmë shumë para. Po. Nëse parja mu nuk më bën fësht fësht në dorë, ko të kini, s'marr pjesë. Na ne fësht, fësht ban smet, ka di se po më dhënë smet ka. Edhe, a di qysh, hajt, hajt po qëtime edhe ti qështu në Po pra, biznes. do t'jemi tre veta sepse mund të fitojmë më shumë. Ngo, ngo, se nani pak ka qef mja thellësu. Ngo, nani, ky ka kompjutera, laptopa, ky investon kej, do me thonë, na kur gja s'bojmë, veç ka du të na me bo, mi pru këtu të baca edhe mi shlu, qështu ato vetë po prodhojqin pare. Oh, ide, merë konka kjo. Po. Shumë merë konka. A sa, sa pare fitohen? Jo, jo, ka dal, ka zero. Jo, dëgjo. Se kjo mend të parja e ka. Po, në fillim duhet t'i bim të gjitha laptopat këto. Ha, Sepse këto nuk na merr vesh njeri. Më s'paku mund merr vesh policia. E kupton? kuptoj unë po. Pastaj ato gjenerojnë bitcoina. E bitcoinat sjellin para. No, gjenerohen, gjenerohen, ama puna është se baci, baci këto që të bujna. Avan, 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 e ku menu, e ku menu këtë punën e bacit, do me thonë veç që tham, bacit, e më ke ke, a dhe që ka tham, veç apa një herë, i kam për mu. O, ne kam punë. E di si, ja vërtet në një farfeja që mos e lanet ka përsi e Që ta dhe? e në mirë na veshne. Sa pare, paret. Që, që mend Sa fitojmë? Për një ditë ne fitojmë sa fiton posta e Maqedonisë për një vit. Që shkishtë më. Shumë, shumë. Pse ty po t'vjen keq që fitojmë që ka qa? As me kap për rekje punës që bën bace, hajde. Hajde. Ha? Hajde, ja fajti. Ha? Hajde, ja fajti. Hajde. Qa po bëj? Esnafi, hajde esnafi, esnafi, esnafi fondin beti. Ka janë ato laptopa më bastu. Qa kjo është tim pos me konë fabrike e Shamicevit. Qoni more? Qoni more se shkoj dita, hej. E ban për me veti që. Policia! Laptopa, laptopa të s'e morën! Be, gjina, be kësaj pune une! Eh, cofën juve, shkeni ka bëni të gjumë. Punëtoria me flejt është ta. Po, po, vas, be, dil, be, dil, be, se punë kina. E ba sot janë ai nip kjo? O, ba, se Slimi be, ashtë për një Slimi, o. Jo, jo, unë un jam profesori i gjuhës gjermane. Më ke harru? Ja i gjevrisa? Profesori i gjevrisa? Jo, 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 profesori i gjuhës gjermane. I ba sa mos bërtet se po të një. O, po, dil, be, dil, be, se punë kina. Çfarë pune keni mëj? Punë më të rëndësishme kam une, se sa ju. Edhe kum thonë që njerë mos më mshtini njerëz pa punësum këtu. Mos i përzi be misafirin se të na ndreq ato të na formatoje, të na mësoje. Nuk më intereson çfarë formume çu dil jashtë. Do dal, po unë jam ekspert për rregullimin e laptopave. Apo ma ndreq një iPad mesës. Ka me të keq. Po, sigurisht, vetëm në fillim duhet ta shoh për ta rregulluar. E më vas me pa e kum pa dhe une, po me ndreq a punë. Më falni, po, çfarë hani kohëve të fundit që jeni kaq hajgarexhi? Shpesh ha mot bas. Që që në sabah, i gozë raki. Fësht! I mës mikrobat. Masanej që 45 vjet veç ujë edhe brokoli për shesh. O, o, bas, që, se s'të me një ditë lirë, edhe sot që pineve ki shlirë, shlirë, o shko në shpi, na këtë këto punë ndrejshme, këtë sejnë që na kanë me të përgjysë, këtë i kojmë. Çka është bas ky entuziazëm kështu që si keni pas kur? E po na ke qaj me ka 15-ën. Ah, po normal e kam detyrim tatimor. Ani që ka e thu, e të ka e thekson shumë, thu ti ta kum dhonë cëlla rrogën. Ai çka? Po shkojmë në te Rexha, se e kishin thirrat atë everybody call. Okej, E kom pjellë sha. Ai, Hola, a vës me koli lu, mos lu me pi unë. Thash be se e mashtroj. Oh, tani, tani jam disi më, më lirë. E, Gjithë atë investim që e kemi bërë, mund të na largonte. Gjitha be. Çfarë se po më keshët, po vjen marre. Ase, e, Slim, sa i kena bo në bitcoina? Më duhet ta shoh. Po, po, pa e po, se di. Mm. Për tre orë që jemi këtu, gjithsej janë mbledhur 15.000. Po se be s'ko ka na badihava pas me ne tre saat që tu. Euro. Euro! Mm. Me që jemi bërë milionera, Ju ftoj që qerasni drekë. Hm? Çu, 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 nani, më, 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 më s'ti bje pishman, çu, hajde. No, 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 kësi jam me rakët e punës. Oj, nani, na të shku me hangër, se na të shku s'filat mo, ta të të boj. Në tovë, hajde, çu. Hajde. Ikim. Ikim, që s'keme të. Hajde. Esnafi, hajde esnafi, esnafi, esnafi fondin beti. Nuk punojmë djalo. Kena kry për sot. Ua një roboti me. Po drugar. Ku je ka shkon më? Ej. Nuk punojmë, në robotime. Lejla punon që këtë dyqan e erë. Shqiptari ja. Kështu kanë zënë me burë. Qa kemi këtu? Që që ke punë lypë këta, as, as punë një mua. Qysh, hiq, hiq. Në një sens po të kujtohet, a, me nam, nam, një. Të kom pa në televizor? Nashta, po, edhe pak, edhe pak me nam, me nam, me nam. A e djali sulca? Ka dekë. S'ka dekë, edhe pa. Pjesë, djali. Ah, e djali dallashita, apet. Kuku, a mos je kela? Të dilë moshën të rrezikshëm me Alin Bllakovës, a? Po. Ja, ja. Tu, apet ja dallashita. Qërë, qërë më një. Ledhin ta. Ma, gjemë, shpërndane, shpërndane. Në TikTok, o. TikTok, e desha më po. TikTok, marë pa ku je mërë zvezda. Çe ku je mërë? Ja për durët e mia u rrit edhe TikToki kështu. Po, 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 edhe unë me ty ku më bani live, a pe din? Po, po, ja më kujtu, më kujtu, qështu. Unë erdha se fola pak me nonin e më duhet pak. Kush e noni? Noni, po ja që ke që punon këtë të ti? Ja, s'punon kërë fanoni këtu. A s'punon a? Ja. Shka u bo, mërë, la s'punon dyqani, s'punon nani, s'punon... Jo, dyqani punon, po nani nuk punon. Qysh s'punon? Në mënyrë metaforike po ta ah, tham, se nuk rrin nana të punës, a je gash, e? Jo, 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 po thu që sa që tash momentalisht këtu. Po de, cufën a je gash, e? As cufa s'ka ka? As cufa, a rrogën din me lyp. A, ai me lë, me lë, që e pat emrin? A Slimja! Slimi, po. Çka? Slimi, po ndodh. A po do, Ku ajo, ai bëca po, po formoj ke laptopa. Shka ban? Mi kanë prunë për sabah qëtu do laptopa, o, to, o ka ushton punëtoria, thu ti o fabrike iskrës. A që kjo? Ai ka një, Zhurma? Pa shuj? Ha? Qëtu diçka sa puna mirë? A ka luhet një lojë diçka qëtu, po s'po muj mira fije. A shumë laptopa kanë prunë? Full. A e kanë formu, ha? Kejti, ai po i formoj ke. I formoj, ha? A ban diç me këqyrë? Ja, s'lejohet. Po pa punë s'lejohet. Pa ne unë jam i punë se në TikTok punoj. Hajt, hajt, më se punoj. Vish të shoh. Shkurt. Noni të ti kallzon që jam konë. Ani, ani. Ka dole, pasi. O djalë. Mamër. Qëre, ndalohet hymja për të papunësum, veç po bëjnë tolerime se të një. Shumë më këta. Kompjutera. Shumë kompjutera, gjitha kompjutera këto. Pse? Pse? Shka bojnë të këto? Do një ndreq. Mi ndreq, po s'pjanin që po punojnë, a? A ndërzonë, pa mos me ushtu nuk i binte unë, o djalë. Po, a? Po unë nuk mirë me këto punë. Cufa, nani me teknologji, s'unë s'marrë vesh ka teknologjia. Unë nej sahat dorës, nej zmirek, nej qëstek. Kësi me qëstek që janë edhe... Që ki punë me struj këto ditë? Ja, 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 rregull i paguj, rregull i paguj, po co, pse shakiti me strujën teme? Jo shumë të gjëviq, këtë muj paska me djeg. A të s'marrë, mos më ka zati mu. Djeg, shpa djeg. Do të me shku pa tjetër, ama që kjo nuk ka me të dalë mirë, se e kam një farë pune. A një pa rrimi këshim po me Jo, jo, s'ka dorë ka s'po se e kam një farë pune, ama që ata këqyri pak. Rrimër? Esnafi, Haget Esnafi, Esnafi, Esnafi fundin beti. S'muj, ah. E shobe që të ma poshtë se ma mirë e më ngri Unë se mi pas diznët e dresh këta. Auf, Ma robe tu anku edhe t'ja lajle. Kuku çfartimi si, si autobusi i SPS. Dhe se i foki, pa shasë zotin foki. Oh. Është kam ki thirr, hajde fol më shpejt. E di që për hajr diçka jo, garant, sa klampi po të ngoj, hajde fol. Sot kesh të nani. Ej, të kam thonë 100 herë mos mu sell ka nani. Po jo, ngom, shkova të nani edhe hina mrena në zyre. Edhe? Full me laptopa, më duket janë të marrë me senet plishta, me bitcoina. Jo, be. Po, po. Kanë qitë punë. Pas kanë qitë punë. U deshka me hi një aksion me do. Raci, po, po, që tollin, mas të harroj. Ma Prosti që ti unë e sosi këtë punë. Shmërë e sosi ti punë në tollin njëra, në në shkova i shpirë O, ani, ani, se do, në pesë vene do tolli, nuk i e veç ti. Po tja, për cela dërzhave punon, be, a shka puna? O ti... Valla be Kitër magari, veç emrin ka me Kitër, boll magari, ti, a po menon që vetë jam unë? A kam shefa, a kam njerëz për mi shefat me, me dohe? Po me do po tolli njëra në qetë. Hajtë se po, ku, ku, It's nothing, Hajde it's nothing, it's nothing, it's nothing fundin beti. Mirë është. Jo, be se nuk ka mirë, mirë. Mirë është. Ha? Super është. Jo, be nuk është qyre që po ban, pas më konë sharre drunve. Duhet të ftohen. Po, qysh po... Ha, po na pas në frez me shti, s'kam ku mi qu, mo. Jo, jo. Duhet blejmë diçka për ftohje. Mendoj kondicioner. Ha, kondicioner. Po se ti thu kështu. Ha. Ha. A di qysh, ani, Slim, Slim i blejmë ato kondicionera këtë, po, a di qysh, Slim, më ka po merak me ditë, për shembull, sa na muj me, me fitu për një muj. A, Shumë për një muj kalkulime zënë, hajde që për një javë. A, Hajde që jo për një javë, po për një ditë. Hajde qysh, që dorën për një saat, sa muj me fitu, apo si do thoje ti, gjenerim a rigjenerim, ti si ekspert. Ha? Dëgjo, e, e para është ata të mos na zbulojnë. Po. Këta duhet punojnë 24 orë pa ndërprerë. Ditë, natë. Pastaj mblidhen parat dhe ne shkojmë i nxjerrim nga banka. Pasi t'i nxjerrim, shkojmë në fshat, ua blejmë katunarve arat. Dhe pastaj ata i mbjellin me ara dhe pavlloni. Ata me pse, pse, pse me ble ara, pse me ble toka? Unë s'du për shembull me ble toka, du mu shëtit me shku mu knaq, për shembull me shku në Dubai. Po çfarë do të bësh atje në Dubai? Qysh be çfarë do të bësh në Dubai? A di se zhig njet e kam me provu se çokoladën e Dubai. O, zoti ma, o, zoti ma. E fundit që do më kishte ikur mendja është për atë çokoladën e Dubai. Të gjithë e kam provu. A ti në fund kish ku menja, po qëre jo që keni pare kur s'dini me rrnu. A di rrëni pa lidhje, bleni sene pa lidhje, sene koti i bleni. Hey. Mm. O Slim. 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 A si, a muj me dhonë për bamirësi kështu naj pare be? Po më pa tjetër, pse jo? Po, po tu na mos o haram. Jo, po, po. Pse, po thu nuk o haram, për shembull, se na këto, po, po, po këtë punë po bëjmë, pa, pa djersë, djersa po tore, këto është tjetër, pa djersë, pa mund. Pa mund, po, e, këto nuk janë para të vjedhura. Ha. A po me po, ka logjik. Ka logjik. Mirë e ki e ki lidhë së mirë. O, puna mor, puna mor, puna mor, a lotha jeni, a qysh jeni, a. Oh, hajde, hajde, se his që ke qëllum të tosi. Se kishe? O, thondër, a je, qysh je, ekzorcizat e reja. Ah, Faleminderit, mirë jam, mirë. Hajdar, në kon punës se na. Po dhe, po, jo se herë në kulm punës i shikon. Hajde cufë mos më loth. Dhondër, ti mirë rahat? Mirë, po, pse më thoni dhondër? Të, si e të kalu me nënën? Se ka të unë, gjananin e ka mësuar vetëm gjuhën gjermane, asgjë më shumë. Po, a? Po, Bravo. Valla bravo, Cufa. Bravo, je të punu mirë me laptopa. Gjallnik je bo. Qa me po baj, po mi bino, në mi këthy, qysh mi këthy, unë qëtë punë e bëj. Po, e, e, di ve çfarë ushtime jashtë. Jashtë e kam një po therën. Jashtë e kam një, dhe zotë për që ta hina, thë shko, bom. Rëllë që e po therë. Shumë ushtëshin. po ta, shumica janë të prishur. Po të mos bëjnë zhurmë, nuk do të binë që ti, ne t'i rregullojmë, e kupton? Po ti, absolut kërkosh be nuk të veti. Shumë i kishe qef mi raz, hunë në si cëllën punë. Tras me bethën rreq që ti. O, hajdar, se ti fort i bje kështu, a di, i hin të rrethi, si dhe të herë, apo thu, del be, del në temë, delëm, në autoban. Në autoban. Për fol, Drejt. qa ki? Hajde. Shelni laptopat drejt në stanicë. mo. Jo, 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 qa stacioni, ne, ne, ne zgjidhim këtë problem e, shumë Jo, më shpejt, çfarë ju ti nuk lutem, ju zgjidhet, lutem. jo, jo, kam një po punoni me bitcoina. Jo, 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 jo. Merri, pak, pak, një Jo, shumë e jo, vogël, jo, merri, merri. jo, jo, jo. Jo, jo, hec, s'ka aty. Më njëherë me mu me ardhë. Merri edhe këto. Jo, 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 po menoni me më rrejt me qëto. Ja, dari një nësën e rrejnë kërkosh, ja. Jo, jo, jo. Edhe këto, edhe këto. Një kafe, një kafe. Po, ma qësh jo, një kafe që blejta. Ej, qyre ka? Uf, ha. Tash po besoj që nuk ka problem më edhe nëse... Besoj se nuk do të kemi problem, ne, ha? Po s'ka problem. Mendoj për këtë që po bëjmë... Pë, zoti na rujt. Te, a, s'ka ne hiç mirë me men. Po ti thuj lume shyqyr që s'po dilni jashtë. Mirë që po rrini këtu po punoni. Ka ma keq dilni... Jo, moq, jo, shumë e hajde. Ah, faleminderit, faleminderit. S'ka problem. E, kështu, A di, e, kam një edhe një propozim. A, a ban me hi që të, për, për shembull, ti polic. Po. A, i zë këto që kanë laptopa, se si, po. ti mundesh me na pru edhe neve ato, I, Unë i rregulloj. Ha? Unë i rregulloj. Kejt, kejt eksperti! I mdrejt, kejt ki. Çfarë, ku, kanë me zonë? Jo, ma çfarë ti, rast e kam magazinin me laptopa. Në vabi, veç, vallahi me do të me rri për që. U tha u bë. U tha u bë. Ai. Ja, a di qysh, a unë kam u bo polic, dhe sa pak të më shifni në uniform, kini Ja, valla cuft, ti e diku të kisha lonë. Ti të kisha cu të këto, be. U be, kur po... Bebët, kur po me këshish ka gjallë qikë që pi plasin, të po. Polic, të më bo polic, qëre për një minut laka laka që unë gremut, i more 500 euro i more. Pasha, o cufo, pasha që ato 5-6 fëmijë që i kam në shpi, nuk janë më të mijët, 5-6 dur shkojnë këto hoti, 5-6 familje rrnojnë, pse po menon që veti marrë? Jo, pasha që ato fëmijë, nga mos u bën budall se je i ri a xhami nuk i di do sene, cufo. Hajdar, Cufa nuk i di do rene, është e vërtet. Po ti është mirë, ata laptopa që i keni zënë atje, të na sjellin neve këtu për t'i rregulluar. Po. Jo, vllaçko, ti s'ka në mirë. Para e kallzova njerit që i kam magazinin në rast, unë s'kam shka më jam orë kërku. Po, dëgjom, dëgjom, ne do t'i shesim pastaj më lirë. More, nuk ki nevoj mi shit, unë ti bi, ti ju këtu punoni, përqindja ime rritet, ju bajni punë, kërkuj kur gjo, hajde qo. Po dhe, po, unë... Mirë, u tha u bë, u tha u bë, mirë. Unë tu, tu, këtu mos po më zë dikush tu punu, tu asi, të vjen këtë tallin për merë që shtu. Jo që po, rëski be, kur të e pajnëll këto poshtë vetë që ditën. Shka po bëjnë ke i forti i lesht i push hashtreske. Po, që po, ej, po, po. Hec, heca, se fakt s'kam, e bet diçka një zërës. Po, po, e di. Edhe, e, rujnu, rujnu, mos po vu ka dikush diçka. Po, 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 kemi kujdes, kemi kujdes. Hajde, shifnu. Hajde, hajde. Cërc, hajde. Faleminderit, ha? Hajde, jo be s'ka pse mos u bën budall që. Shkoj. Qafën e ta thajnë. Mirë është, mos prek. Jo be, jo be se sa mirë kjo. S'jam be, s'jam be, s'jam be unë për këtë punë be ja punën e nonë, dhe. Kuku! Kuku plasë syt! Plasë syt! Esnafi, Hagdet Esnafi, Esnafi, Esnafi von din Beti. Hajde resh, në zema skarën se erdha të shëshe ka bova. Hajde, një që kam thirrë, baso se me nxehun veshë në sabah. O baca, nuk e shkosh gjë të ndoath. Qa bo? Pse si ke dhesë të dritat? Po rrym nuk ka. Ja po që s'tëm ke thirra? Ja mos s'ka shans, qyre mos e kanë qitë siguresa aty. O bac, na kanë këput. Kush me ka këput? Ja mos se s'ka ndodhë kur me këput strujtë unë po ti. Fakturat muj për muj i paguj. Po na kanë mbet një pa pagujt dhe ne që, kur erdhe dhe e gjita te dera që këtë zarfin. Ata qeli ju? Uh, zemra. A je i fort? Ata qeli? Qeli, qeli se shpirtin s'u ma merr. Hama këtu, hama këtu, hama këtu. Hama këtu tash. Oh, kuku. Oh, kuku. Kuku, 4570 euro. Oh. 4570, shkuj, shkuj! Esnafi, Esnafi, Esnafi von din Beti.